Aleluia! Alândoare de Zată, pentru că te pe acum la Zată. Ajută de acum pe zid, ce e mi-e răsat, nu știu pina ti, mi-e iubișit. E alândoare de Zată, ce n-a pe rog ce zid, să se adin ce zid, ce o shumă veștiră. Mi-e ne Krishtit, në të bot. Ti që nërëm, pra në ti, sepse jetë arë shumë fort. Një lukë, si se din këtë gjithë, dhe është një lukë shumë madhe, që e përbalojmë, gjithë e sili, dhe qanë, për lavdje për këtë zonë. Në të dhe të përshëndesja në disa valje me i në përmëndisë, të kë Timoteo, letra për të imatër kapitën 4, ka vargu 6. Kapitën 4, ka vargu 6, në vizion dis, në dhe në të vargu. Dukë u e përpëzrua këtë gjërë dhe lesëve, të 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 jesh një shëbens i mirë i Jezu Krishtit, u shirë me fjallën e për simit dhe të dotinës e mirë, që kërën djekur. Shmangu pra në pravat për fanën dhe të tjereve, edhe ushtohu në të nëshmeri, sepse ushtrimi i trupit është i dobishëm për pak gjë, kurse për nëshmeria është i dobishme për gjithë shka, sepse për mban premtimin e jetës së tashme dhe të asaj dhe të vije. Kjo fjatë është besueshme dhe denjë, këtu pranuar plotësisht, sepse për këtë edhe mundohemi dhe po shajmi, sepse kemi shpresuar në Perëndinë e gjallë, që është shqetëmtari të gjithë njerëzve dhe sidomos i besimtarëve. Prosit këtë gjëra dhe mëso këtë gjëra. Askush të mos e përshtuj moshën tënde të re, po bëhu shembull për besimtarët në fjalë, në sjellje, në dashuri, në frymë, në drejtësi dhe në mirësi. Kushtoj leximit, nxitjes dhe dhënies së mesimit desha të vijë unë. Mos e lë pas dore dhuntin që është në ty, e cila është dhe në antë profecie, në venin e duave në aplisia. Kujdesu për këto gjera dhe që ndonë në të që unë për parimi ju të jeti dukshëm për të gjithë. Ruaj e vetën tënde dhe doktrinën që ndonë në këto gjera, sepse duke në kua kështu dhe të shpëtosh vetën tënde dhe ata që të dëgjojmë. Amin. Përëndore e vetën për të fjallë dhe zëmët. Në fjallë për të shumë të bekuara, për gjithë cilin, për është fjalla për diskutuar për punëtorët, për drejtuesi që drejtojnë të japin ushqimin tufës për nëndis, për është për gjithë cilin në neve. Gjithë cilin në neve do tjetë shemë për Jezu Krishtin dhe për njëri tjetin. Së shërbesa që në të Krisht nuk për është të thonë që do tjetë dhe në tako për drejtuesi apo djagu, për të gjithë në shërbetorët e për nëndis. Përndina ka thyrë që gjithë, po të shërbyrë njëri tjetrit me dashuri, me buksi, dhe me nëpërmet fjallës për nëndisë. Të në të fjallës, dhe bëhu shemë, më thëmë. Më thëmë i që më shqitë të në tate, që përshemë në gënjemi, dhe thëmë, imi mirë, vetë, të jetë dhe vazhdoj dhe të tutën. Bëhu shemë, thëmë fjallë për nëndisë për besimtarë. Me e në për nëndisë për nëndërë dhe dhëmë. Ma e këtë në dhejtë të gjemë e pashtë, për asë kushtë mos e përshpik, moshëm tënde, të re, po bëhu shembu për besimtarë në fjallë, në sjellje, në dashuri, në frymë, në mësimë dhe në vëgjësi. Gjitha të përndje në jetë, që gjithësi me nëve, du t'i kemi që t'imi një në Krishtin, në hapin kjo fjallë, dhe kjo besim që kemi para përndisë dhe zbota, në dëshmërin tonë. Dhe dëshmërin që e të zotë në kadonë, besim që zotë në kadonë, duhet që ta majmë dhe zbota dhe t'uftojmë. Dhe t'uftojmë dhe më gjëzua përndisë, dhe të përndua fjallën ti. Dhe dhe përndisë. Në vargën 14, fjallë zotë në zotë, mos e le pas dore dhe në tim që është në ty, e cila të është dhënë në anë profetie me vetë në duve nga presia. Le të me një premis për një këntoj që zotë e mi në bënë vjahë. Të është vonë thëtë në anë pesis, pesia për vej një vjahë, këtë në shumë një në në pëndis, të ty e të sanë thëtë e rëzotë, të mos vëzhe në vajtë në tjerë, ka të të ty e të cilë zotë ja për të këtonë qdo vjakëm që e bënë në fjegurin për të tuar tukë në përndisë për të shyre për të në fjallën e ti. Kjo fjallë që në lezëm dhe zëmën nuk është kërështë një shkrim, ma të një lezëm dhe cilë që në së kërë këtë tira. Kjo është fjallë që në në qënë e jetë.
po që një burim i gjallë, që ne dhe e pastronë zemën, është do pa pasër të i. Kemi mikrofën në zemën, kemi dhe zemën. Masë më në duke dhe shumë e pasër, po nuk kemi është pasër sa duhet. Zotë, në doqët e që dhërëm besnik për ati, një mëzrua që të pasërët dita ditës. Për në e zotë e nuk e ka shumë po të në gjarë në zotë të partë e alës. Gjithë zemën të vinë për ati, të gjë mëzrua për ullën, të gjarë për ditë në pasërën në zotë në katë. Nuk të të prashë në kome e në vërtisë që të e lorë këpër në lezëve, zotë i përkojtë gjithë. Amin.